Okay. Motion dhe të tjerëve, ndërruar profesor, profesor Peribi, profesor Agroni, ndërruar miq, ndërruar student, është një nder edhe fat për mua, por edhe për ju, që sot kemi mes nesh zotin Skender Luarasi, doktor në Yale University, i cili jam i bindur që do marrë një leksion të jashtëzakonshëm. Është fat edhe për universitetin tonë, që të kemi një leksion t'ilë, sepse leksion t'ilë janë shumë t'valë. Shpresoj që t'ju pëlqej, dhe jam i bindur që t'ju pëlqej, dhe në bas leksionit, jeni të hapur për pyetje dhe përgjigje nga zoti Luarasi. Ju uroj një ndjekje të mbarë leksionit, dhe falenderoj përgjithësisht. Faleminderit shumë. Sukses. Faleminderit Shpend për organizimin e kësaj, këtij leksioni. Unë do filloj pak me prezentimin e doktoraturës time, të cilën po e punoj aktualisht, dhe pastaj do të tregoj disa projekte, disa shembuj konkret, projekte arkitektonik. Unë jam arkitekt, kështu që dua ta konkretizoj pjesën e parë të leksionit me shembuj konkret. Titulli është instrumente shpirtërore, një tradit moderne ndryshe. Termi instrumente shpirtërore ka një antitezë të majt, në të majtën tuaj, është nga shkolla e Yale University, e projektuar nga Paul Rudolph në vitin 1963, dhe shikoni që është inkastruar në beton, është imazhi i modularit të Le Corbusier-s, i cili përmbahet në dy vëllime. Dhe në të djathtë të imazhit është një seri numerike, një sekuencë numerike që shpreh proporcionet e prerjes së ardhur. Pra, Rudolfi ka dashur këtu të modeloj teksturën e betonit në bazë të proporcioneve të Corbusier-s. Kjo është detaj në kontekst dhe njeriu modular që e shkigur Corbusier në fillim të viteve 20. Këto janë dy vëllimet e modularit. Njëri është botuar në vitin 1927 dhe i dyti në vitin 1955. Dhe është rëndësishme koha, datat janë të rëndësishme këtu, sepse vitin 23 është akoma në kohën e luftës, por që qeveria franceze asaj kohe, kjo që s'para nuk thuhet sot, po qeveria franceze asaj kohe, po përpiqej të formalizonte gjithë procesin ndërtimor të pas luftës, pra sistemet parafabrikat, sistemet urbane, etj. Etj. Dhe konteksti historik i këtij libri është pikërisht kjo, është kodifikimi i metodave të ndërtimit, por merita e këtij libri nga ana tjetër është pikërisht fjale e dytë, shpirtërore, do të thënë, nuk është thjesht një instrument, por ka edhe diçka tjetër brenda. I cila shprehet në një antitezë. Pra, kjo është teza e librit. Ëndra ime është, po e citoj, po e përkthej, ëndra ime është ndërtoj në të gjitha terrenet e ndërtimit një grid proporcionesh, të vizatuara në mur ose në një shirit fejkurit, të cila do shërbejnë si një regull ose si një norm, e cila do ofroj një numër të madhë kombinacionesh estetike, dhe mund përdore nga gjithë, nga marangozi, nga arkitekti, nga inxhinieri, e të tjerë. Kjo është ëndrrime. Me gjitha dhe në të njëtin libër, Le Corbusier thot, le modulor je m'en fish, në anglisht, I don't give a damn about the modular. Që në Shqip mund përkthehet, më falni për shprehjen, as nuk flas fare për modularin. Pra, kemi një antitezë këtu, dy shprehje të cilat janë diametrikisht të kundërta. Dhe gabimi është bërë nga shumë historianë kritik që të besohet njëra nga këto të dyja, ose e para ose e dyta. Dhe shpeshherë është spekuluar që Corbusier këtu thjesht po spekulon me atë që sot quhet PR, personal relations, thjesht reklamim i punës tij në mënyrë bombastike. Megjithatë kjo nuk është e vërtetë, kjo është teza ime, nuk është e vërtetë. Të dyja këto janë të sakta me një kusht që të dyja do të jenë bashkë.
veç e veç nuk kanë kuptim, të dyja duhet jenë bashkë. Ky është të thuash teza, esenca modelorit të nekropizies, merë një njeri me kratë ngritur, 2.20 metra në lartësi, vendosëni në një në 2-4 orë, dhe kjo në generoj këndin e drejtë. Kjo është kjo. Pra, korpizia me ndonë dhe se mund të generoshin shumë këndet drejta, dhe gjitha da ishte gabim nga në manuative. Këtu ka vetë një këndet drejt, i tiri në imajin e të majt, është pikërish në katrori që është në mes të 2-4 orëve. Me gjitha dhe gjitha interesant e këtë do në pikërish këtu, sepse kjo prerë i artë që rëfehet në paperna të ndryshme, në motive të ndryshme. Pra, këtu kemi imaj që tiri nuk ka një në farë, pra i garantohet rigorozitit të dimensionet dhe sakta dhe shërbem për një mundësi variacionisht të më të ishme të teperni. Ky imazh këtu më pëlqen sepse tregon se si 3-4 orët është përkthyer në një teperni. Pra, provizia këtu merë informacionin nga kjo figurë dhe e transformon në një figurë tjetër. Dhe unë do thoja që këtu është një shembull i hershëm i metodave parametrike në arkitekturë. Pavarësisht se këto nuk janë bërë me kompjuter, kemi një shembull të asaj që quhet sot design informatik. Pse? Sepse kjo figurë është gjeneruar nga marrja e informacionit geometrik të figurës parë. Pra të dyja figura nuk qëndrojnë me vetë si të pavarura, por janë të ndërlidhura nëpërmjet një relacioni të thjeshtë, por relacioni me gjithë të geometrik. Këtu është një shëmbu nga motivet e kompleksit qeveritar në Indi, në Shandingar, të ndërtuar në fillim të vitit 50 në Korpizier, dhe aji në këtë libër, në këtë dy libra, thotë se si këto motive u transmetuan me telefon nga Franca në Indi, duke ndjekur parimet e modulorit. Dhe këtu Korpizier sigurisht është në një valj me artistin e matë Lazlo Molinash, ku që në vitit 30, deklaroj që artë modern duhet të transmitohet me telefon. Kjo është kriteri kryesori artë modern. Pra, kemi që në vitet 30 kemi një propozim për instrumente kompjuterike, ose për instrumente parametrike në prodhimin e artit, çfarë do të thotë arti, pikturë, skulpturë, arkitekturë e tjera. Pra, këtu kemi disa matrica ku ngjyrat dhe motivet e ornamentet të murit janë të organizuar në mënyrë numerike. Pak më parë, unë lexova atë kodin kryesor, esencën e modulorit. Në jetë, modulorit nuk ka të bëjë vetëm atë me panelet modul, si që thot dhe fjalla vetë modulorit. Në fillim të vepër së tij, kur bizia në vitin 20, në librin e tij të famshëm Veu në arkitektur, drejt një arkitekture, ka një kapitull me fjalën sytë që nuk shohin. Dhe ai e thot këtë frazë për ata që nuk janë të predispozuar të pranojnë principet e arkitekturës moderne. Dhe është ironike që shumë pak njerëz kanë parë, nuk e kanë parë këtë imazh, një detaj shumë të rëndësishëm, që këtu s'kemi vetëm module drejtpërdore, por kemi edhe forma komplekse. Pra, këtu kemi forma me gjeometri komplekse që mund të gjejmë në objekte natyrore, si për shumë në guacka, në burë, lumi, në struktura shtumbore, etj. Pra, kemi një, përsëri, kemi atë instrumentin, por kemi edhe atë anën shpirtërore të instrumentit, dhe se si këtë instrument mund të përdoret për atë qëllim. Ky është një libër shumë interesant i një historian i epitik gjerman, Niklas Mach, që është një libër i tanishëm. Le Corbusier di Architect on the Beach, arkitekti në plazh, dhe tregon Corbusier në Long Island në New York në vitin 26, i kishte ardhur për projektin e godinës së Kombeve të Bashkuara, që nuk e fitoi fundimisht. Dhe tregon forma të ndryshme që janë regjistruar në mund të thojë në screening e plazhit. Si që të registrojnë forma në screening e software dhe kompjuterik, ati është rëra plazhit si një platformë registruse. Dhe
tregon interesin e Corbusier për forma jo modulare. Dhe me thënë, opinioni në kontarë është që Corbusier propozoi vetëm forma, kryesisht forma modulare, të cilat mund të fabrikoheshin në me teknologjinë asaj kohë. Me gjithë dhe përsi shkëtë si shëpërtejnë. Dhe dhije që një nga pasionet e Corbusier është të mblithë gurë në plajsh dhe të ekspozonte në studion e ti. Po nuk bëhet fjallë për 10 ose 20 gurë, po bëhet fjallë për qindra gurë të vejit. Dhe hipoteza ime është këtu që ai thjesht këtu po mundohet modeloj, si që modelojmë ne në software të kompjuterit e sot, ai po përpijet të moduloj forma jo të përcaktueshme, ajo që në matematikë quhen format jo të përcaktueshme, format të cilat nuk ka ekuacion. Ka forma me ekuacion, hiperboloide, shumë, po ka forma që nuk janë, nuk ka ekuacion specifik. Dhe sigurisht kjo është kapela e në Rochamps, në lindjen e Francës, që këtu Corbusier vunon plotësisht principet e të ashtu quajtur arkitektur moderne. Pra, këtu kemi një shkrirje të instrumenteve matës, të instrumenteve geometrik me këtë formë. Dhe jam dhënë shumë interpretime se çfarë mund të simbolizojë kjo, duke filluar nga varka, krahët e avionit, ose ato kapelat e mungeshave. Me gjitha të interpretimet janë infinite, rëndësi ka që këtu është arritur të kapet një dimension shpirtëror, duke përdorë instrumente eksakte. Kjo është perimetria e Rochampit. Ky është vizatimi, prerja e Rochampit. Një kapitull shumë interesant në volumin e dytë të këtyre të librave është ai që quhet Zipeton Images. Çfarë janë këto? Këto janë dy letra celofani me motive transparente, me motive linja të ndryshme, të cilat po të rrotullohen, krijojnë motive, tekstura të pa planifikuara. Dhe është interesante në këtë moment, këtë libër u shkruajt në fillim 2050, këtu jemi në fillimin e, ose të mirë temi në kulmin e shkencës kibernetike, që filloi me luftën e dytë botërore dhe më pas vazhdoi mbasur dytë botërore, dhe është baza e sistemeve kompjuterike sot. Dhe ky është një sistem kibernetik, pra është një software, dhe thëja unë, pse? Sepse në bas të një inputi të caktuar, në bas të një inputi geometrik të caktuar, ne marrim rezultatet të ndryshme. Dhe unë nuk mund të mos ta krahasoj këtë imazh me një imazh të Bernard Cash, që është një nga pionierët e dizajnit digital. Kjo është një dru i presuar, i cili është gdhëndur me një makinë kompjuterike, dhe nuk mund të mos shikojmë një lloj marrëdhënie ose lidhje ndërmjet kësaj makine primitive, do thoya primitive, dhe kësaj makine më komplekse. Por ideja është një. Dhe njëse me një projektimin të cilin e kam përdorë metodën e Zipetonit, që sa të me tregova, duke mos kjo në DNI, pajlet për pare se të ledzoja këtë liber, rreth 13 vjetë për para, kur ishte student masterit, kjo është një projekt shkolle, e cila, format e cilës është pikërisht generuar në përmjet dy pedernave të cilët rotullohen dhe generojnë output-e geometrike të ndryshme. Për sëri, këtu nuk kompjuteri digital akoma nuk është në funksionim, por kemi si dhe qoftë një makinë parametrike e cila generon nuanca, vlera, geometrike të pa ekuacion, por në një mënyrë automatike. Të në disa vizatime me dorë, që janë interpretime të procesit. Dhe këtu është modelimi përfundimtar në software, por duhet pa të parasysh që forma nuk është generuar, ide të formës nuk e generuar në kompjuter, do mos do shumë rrisht. Ky programi i kësaj shtëpije ishte një program teorik të cilin më zgjodhe ta lidhja me veprën e Samuel Beckett, Waiting for Godot, duke pritur Godot,
që tregon për dy njerëz të cilët presin një person të tretë, I cili do të zgjidhë fallet e tyre. Samuel Beckett duke qenë I ditur si në anglisht, e ka qenë irlandez, si në anglisht edhe në frëngjisht, Godot është një pun që duket si emër I zakonshëm, por është fjala edhe fjala God, Zoti. Dhe Godot nuk shfaqet gjatë gjithë dramës, por është një shkak I padukshëm që bën që këta dy personazhe të lidhen me njëra tjetrën. Ideja e Ph.D ishte pikërisht krijimi një hapësire që mund të sugjeroj, mund të propozoj atë gjendjen psikologjike të dy karaktereve të dramës. Pra ka dy elemente të cilat shkrihen në një udhë, përgjatë së cilës ata presin arritjen ardhjen e Godot. Kjo është një pamje interiori. Ky është maket që të regon në maket tridimensional. Pra kjo është zona e takimit, si të thuash, të dy personazhe. Dhe janë, gjithë që volumi është qarë në basë të petërna në originale në përmjetë të cilës u generua formë. Koncepti ideogramit është një koncept I rëndësishëm I cili gjatë gjithë kulturës perëndimore shkon paralelisht me kulturën fonetike. Pra, ne jemi një kulturë fonetike, nuk jemi një kulturë ideogrami. Megjithatë, për gjatë gjithë historisë artistike perëndimore kemi shpërthime të idesë të ideogramit. Ideogrami një gjerë rëndësishëm është sepse është një mirë komunikimi vizual, nuk është për shumë si A, B, C, D, E, por është një mjet, është një shenjë që përmban veprim, përmban një akt, nuk është thjesht një shenjë abstrakte. Tu janë disa figura, disa piktura të Henri Michaux, është piktor I famshëm belg, para dhe mbas Luftës së Botërore, është analogu I Jackson Pollock në Amerikë, I cili eksperimentonte me metoda automatike, me bojkine, si shkruhet në Shqip, dhe në letër të thjesht, pra janë formale të vogla. Por, I njëti procesi dhe gramatik mund të ngjitet në mënyrë kompjuterike. Tu kemi një algoritm I cili gjeneron forma tridimensionale në bazë të informacionit të gjashtë faqeve të kubit. Dhe ky është një nga projektet në cilin është përdorur ky algoritm. Ky është një projekt që nuk u ndërtua, po I porositëm me një klient këtu në Tiranë, në IB. Kërkesa ishte për një model me hotel me rreth 14 shtreger në kompleksin e IBS, në base ju dhe të njëni. Dhe u përdorëm pikërisht metoda kompjuterike, informative, për generimin e formave të ndryshme dhe për selektimin e këtyre formave. Dhe me të një instrument mund të generoj pa pranim e një subjekti, mund të generoj lloj-lloj formash, por këto forma duhet të selektohen, duhet të trajtohen, duhet të gjykohen. Këtu kemi e qërin. Këtu kemi animacion që të regon një variacion teksturash dhe forma tridimensionale. Dhe më pas kemi deformimin e një sipërfaqe në përmjet këti informacione. Dhe më pas është pikërisht pjesa më rëndësishme ku këtë informacion duhet të zgjidhet, duhet të gjykohet, mendërisht dhe shpirtërisht, në mënyrë që të zgjidhet ato vlera të cilat mund të lidhen me projektin në fjalë. Një nga kërkesat ishte ruajtja e pamjes së shkrellës që është në vendos të gjajit dhe volumi ngrihet në mënyrë që të kalimin dhe shikimin e pikës.
është një projekt tjetër, shumë I ndryshëm nga projekti që sa të tregova, por procesi është ngjashëm. Ky është një projekt banimi përsëri pa ndërtuar këtu në Tiranë, në rrugën Vasco Pasha, afër rrugës Vasco Pasha. Ideja ishte vendosja e një objekti në një sajt shumë të ngushtë dhe sfida ishte pikërisht modelimi I këtij objekti dhe I programeve të këtij objekti në këtë zonë të ngushtë duke respektuar sigurisht dhe normat e lartësisë të tjera. Ne këtu kemi një seri strategjish që tregojnë se si volumi përcaktohet, deformohet në mënyrë që të përmbush kërkesa programatike të brendshme, por edhe kodet urbanistike. Disa imazhe nga procesi. Një detaj I fasadës, I cili është mbuluar me një screen, dhe pamet të fundetarë. Ky është një projekt në bashkëpunim me një kolegun tim në Amerikë, Park Sylander. Ishte një konkurs për menaxhimin e ujit në perëndim të Denverit në Amerikë, siç mund ta dini është një zonë thatësire. Konkursi kërkonte një propozim se si mund të jo vetëm të ruhet uji, por edhe të gjenerohet uji. Ne kam këtën paksa në mënyrë teorike dhe sugjeruam që çdo banesë të gjenerohet vetë uji në përmjet parimit kondensimit, pra në përmjet diferencës temperaturave në një ambient në tjetër. Këtë janë disa imazhe të interiorit. Këtë janë disa imazhe nga lartë të pikërisht zonës në të cilën konkursi nga që sugjeruar të zgjidhnim terenin tonë. Këto janë pedrëna artificiali të marrë nga avioni të zonave naturale dhe kujësore. Por duken sigurisht si vepra arti, si piktura abstrakte. Kjo është në Denver, Colorado, ku tregon ato zonat që lagen nga pombat kujësore. Kjo është në Spokane, Washington, ku tregon pikërisht marrëdhënien e forcave ideologike dhe forcave bujqësore dhe forcave të ndërhyrjes së njeriu. Kjo tregon një banesë e cila përcaktohet pikërisht nga gjelbërimi në këtë shkretëzirë. Kjo duket si një pikturë rrofkos, por së shetilë, është një të bujqësore. Dhe këtu është vëndi që ne zgjodhëm të bënim ndërhyrje tonë, është një nga zonat më të thadha në lindje të Kalifornisë, ku se që që shponi nuk ka përkure se asë një librim. Dhe ideja ishte që se cila banes të lidhej me një grid, I cili do bëte funzimin e ujë, por gjithashtu do merte ujë nga qdo, ujë e kondensuar nga qdo banes dhe ta shpërndante në grid. Do me thënë banesa këtu jo vetëm merë burimet nga jashtë, por edhe gjeneron burime nga përëndër. Dhe se cila shkitë, se cila strukturë, është inkastruar në një teren të futur paksa, I cili mund të mbledhë ujë në rast se bie shi, ku bie shumë prava. Këtu është një skemë nga Rainer Bengen, kritik dhe historian I famshëm, anglezë në vitet 60-70, I cili sugjeron që shtëpia moderne është kjo, nuk është shtëpi me mure, por është shtëpi me instrumenta ambientale, ari kondicionuar në ngrohtja, termoizolimi, tubat, elektrikun, tubat e ujit, etj. Etj. Do më të nga e thotë në njërë metaforike, në që se lëvizin një këtë mure, shtëpia do të qëndrojë prapë në vënd, sepse ka aqë shumë instrumenta ambientale, se që thjesht ajo e përbën banesën. Parimi kondensimit, që mund tjetë parim shumë negativ në interjer, por mund tjetë dhe pozitiv, dhe qëllimi projektit shpikërisht përdorimi kondensimit për qëllime pozitive. Kjo është një metodë shumë e zakonshme në shkretëtirë në zonet e thata për të gjeneruar ujë në bas të parimit të kondensimit, pra vjet një
një plasmas I cili lejon lejon rezidiot futen brënda, por pengon, kryon si po diferencen e temperaturës. Kjo diferencë temperaturës bën që ky guri këtu të kondensohet dhe këtu të mbijet uj, dhe kjo uj mu të pijet. Êshtë diçka shumë e përdorur në zona shumë të thata. Dhe kjo është dhe parimi I banesës, si sugjeruam. Pra, ne sugjeruam një seri shtresash ku të gjitha këto kanë temperaturat ndryshme. Duke pas temperaturat ndryshme, uj mblidhet dhe depozitohet ose përdoret I jetet rjetit. Pra, të gjitha këto membrana shërbejnë për mbledhjen e ujit në sipërfaqe. Këtë janë disa skica, ku janë pikërisht ambientet e banesës, të cilat janë të izoluar, në pikërisht këto sipërfaqe shërbejnë për mbledhjen e ujit dhe mbledhjen e ujit në depozit. Disa penimetri. Pra, shikon e sistemet, e ngrofjes, të mbledhjes e ujit, Pra, e gjithë shpia shërbejnë si një tambur, gjithë interjeri shërbejnë si një tambur, e gjithë kjo pjesë këtu, e cila është një tambur nërmjet të jashmes, ambient të jashmes dhe zonave të kondicionuar, si kuzhina, ambientet e fjedjes, sauna, tjere, tjere. Kjo është aksometri prejri që të regonë në elementet e dekompozuar. E quajmë condensation bubble, flutska e kondensimi, si titull konceptual. Disa fami nga jashtë, sa fami nga interjeri, ku tregon ambientet e kondicionuar e banesës, dhe një pamje përgjeshme e terenit. Ky është një konkurs që unë mora pjesë para 3-4 vjetësh këtu në Tiranë për stacionin multimodal që ndërtohej në rrugën që çon në Shkodër. Këtu të tregon disa elemente nga procesi I gjenerimit të formave. Ky është projekti I fundit që do të tregoj, është një vilë që kam ndërtuar këtu në Tiranë në Linz. E cili filloi rrëtirisht njërë që në vitin 2009 dhe vazhdojrë 3-4 vjetë më pas. Kjo është variant I fillestar. Këtu kemi disa seri generimesh algoritmike për format në ndryshme. Kemi të kita shumë një interpretim për format kompjuterike. Programi është shumë I thjeshtë. Këtu është aksesi për në ti, dhe në të dy anët janë prona dhe ndryshme. Pra, gjithashtu I gjithë kjo është edhe juglinja, pra pjesa me një rështis. Pra, të gjitha funksionet zhvillohen në lidhje me këtë aks, dhe rreth për qartë këti aksi. Pra, këtu është hyrja e tensorëve, këtu është hyrja e makinës. Dhe kjo aks, kjo organizim reflektohet në organizimin e funksionet dhe ndryshme të banesës. Ky është variant I parë, që ishte variant një kaq, që drejtohet drejt interjerit, kemi edhe një pandus për makinën. Ideja ishte që gjithë objektit të mbulohej me skrine të cilat mund të hapeshin, me skrine paljose, të cilat mund të hapeshin plotësisht ose fare ose pjesërisht, dhe të krijojë një marrëdhënie e caktuar, specifike me ambientin jashtë. Tu kemi një rast të gjitha skrinet janë mbulluar. Ky është teleferiku, do të thënë shumë afër teleferikut të çmimit. Pra me grita hapur. Ky është variant I përfundimtar, ndryshimi në variantin fillestar ishte shtimi I një hapi të sipër. Siç e pa variantin fillestar ishte vetëm një hap. Por si formë, si model, është një njërë. Parimi I shpëndarjes në zonën e brendshme është pa korridor, pra nuk kemi korridor, kemi hapësira të caktuara të cilat janë ngjitur me njëra tjetrën. Të mbyllura, gjysmë të mbyllura ose të hapura fare. Pra ky është një ambient fletje
dhe ky është ambient ditës I cili të çon në kopësh dhe në eksterior. Disa imazhe nga ndërtimi, ky është logaritë kompjuterike e formës tridimensionale, këtu tregon një maket në shkallë 1:1 në një punishte. Dhe këtu tregon elementet në bazë të cilave u prej kallëpi I betonit për derën. Këtu kemi krijimin e shtresës së fundit të betonit. Dhe ky është projekti përfundimtar. Disa imazhe nga ndërtimi I pjesës qendrore të volumit. Siç e shikoni, është një sipërfaqe e kurrëzuar në dy drejtime. Siç janë varkat për shembull. Janë të kurrëzuar në dy drejtime dhe është bërë një punë shumë e saktë nga Marangozi. Kryesisht nga Marangozi. Ky është projekti fundimtar I mbaruar, pothuajse I mbaruar. Siç e shikoni, nuk ka, megjithëse duket simetrike, nuk është simetrike, pra nuk ka një aks të privilegjuar ku subjekti mund të qëndrojë dhe ta perceptojë objektin në simetri. Pra kemi një zonë ku kemi një numër infinit aksesh, okupimi të cilave krijon variacionin e perceptimit në objektin. Këtu është momenti kur vetratat dhe gridat hapen plotësisht dhe hapësira jashtme është identikisht e njëjtë me hapësirën e brendshme. Detaje nga hyrja. Shkallët e brendshme që ndryshojnë në kadrin e sipër. Pagina e drejtë. Pami nga sipër e pejsaje. Këto burët kanë ardhur nga imarët, gjitha I kanë ndodhi dhe klienti për të realizuar një loj pengese rezatimi të djelit në membranën qëtis, pra të shërbesin brojtje, por shërbenet së teksturë, e cila mund të siel njerës në memorje të ndryshme, dhe gjithje me pejzaje të ndryshme në cilët e të kanë qenë. Pra, si që njësa dhe leksioni në shërëndësishme të dyja dimensione, teknike për dhe dimensione shpirtërore të jenë të sintetizuara në një veprim. Faleminderit.